Flen gjumë. Do flen gjumë. Po pushoj pak edhe po çohem. Po a the për që do shkoj ta rregulloj? Po pra, thash po pushoj pak edhe po çohem. Po s'e kuptoj pse hoqi po muzikën Selin, unë s'e kuptoj. Se u ja shumë ftohtë. A do shkoj të shkoj shkoj ta pastroj unë. O ça, po unë e pastroj edhe të meshkujve dhe të femrave, as ti as Mateo, unë e pastroj. Po pra po kur? Po a ki me Po janë përfshirë në tokë, ma hajde shikë. Po tamam, po i debat tamam. Janë përfshirë në tokë. Unë po të them, po pushoj pak dhe po shkoj, që se do me respektu në Po normal me të respektoj edhe mos mi bo. Po pushoj pak dhe shkoj. Pusho. Mos i nis gjërat të falimenton. Selin, kur dush ti me shku jepë, hajde shkëm të ndihmojnë Lalioti. Ashtu dhe hajde pra. Vetëm desha më nejt pak te krevati Rogertit. Ah, shumë po, e di. Pa, zotin, pse e vesh blu, të pyesja Rogertin po një quiz. Pse sot e vesh blu me Gimbo njësoj? Pse e vesh njësoj si Gimbo sot? A mund të flas pak me Rogertin? Jo. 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 A mund të flas pak me mu para? Juela do të më thënë kur me fol. Pse e vesh si Gimbo sot? Po tashi nuk e kuptoj. Pse një vesh njësoj? Lulu, Luana Vjollca ka zgjedh Lulu që unë dhe Gimbo ta kemi njësoj. Nuk shaj do. Përshëndes Luana Vjollca, i them faleminderit shumë për dhuratat. Unë dhe Gimbo we are matching. Unë kostumin sportiv e kam edhe më të bukur se Gimbo, po të paktën këto hoodie i kemi njësoj dhe na pëlqejnë shumë. Qa thotë, nuk i intereson. Lulu, Celine the Queen love you. Po, po, nuk i intereson kujt. Nuk i intereson sa i the Queen jot. Oj, gocë e vogël. Rogert, si ka mundësi që erdhe te shtëpia Big Si një gogël pistoletet. Erdhe te shtëpia Big Brother, i vure gishtin lojtarës më të dobët, Po si ka mundësi ti vure lojtarit më të dobët gishtin, ti nga Miri ke shku te Gimbo Po po ça ke që prekesh ti? Bravo Juel, bravo. Ça ke që prekesh ti? Unë s'po flas për ty. Ua, bravo. Po si s'po flet me ti po shan atë? Po flisja për dikë tjetër, po ju s'më latë ta mbaroj. Ti e qun veten e fortë, ti e qun veten e fortë, Si ka mundësi që shkon i vure gishtin Rogert, e qu veten e i vure gishtin lojtarit më të dobët, të fortë ti. I dhe mundësi, i dhe mundësi që mbas 6 javëve në shtëpi të dëgjohet, të dëgjohet. Edhe ti do të shohësh nga televizori, Rogert, a mund të flas me ty në shtëpi. Jo, jo, Papagallin, sa lekë ke ble papagallin? Sa lekë ke ble papagallin? Jemi ortak. Ku e ke ble papagallin? Ku e ke ble? Ti do flasësh me mu, Selin. Unë të s'llogaris fare, o Joida. Ti do flasësh me mu, vajzë e dashur. S'llogaris fare, o motor. Foli me, foli, foli. Prandaj prime, Rogert, si ka mundësi erdhe në shtëpi, i vure gishtin lojtarit më të më të dobët. Po le, unë në radhë parë jam njeri. Shkove i këndove te veshi, shkove i këndove te veshi. Unë jam njeri, vajzë e dashur, ti përdor I dhe zemër, i dhe dorë, e bëre lojtare, lojtare. Se bëre po? Ti përdor njerëzit për lojtarë. E shpëtove nga nominimi. Jam njeri, po ti s'ke njerëzi. Unë jam njeri, vajzë e dashur. Ai nuk më përdor për lojtare.